nëse pra u pamundsua të zhvillohej për shkak të mungesës së majorancës apo deputetëve të majorancës në këtë takim. Drejnë Demire, në sjell informacionin të fundit nga Zveçani, nëse situata është qetësuar apo vazhdon të jetë sikur më parë në tensione dhe detonime. Drejnë, lutem, na tregoni cilat janë informacionet e fundit. Dunat para shumë tashmë themi që në një farë mënyrë është qetësuar situata në Kordoni. I këfohet vazhën që ndrej para objekti të komune së Zveçani, për kemi protestus të maskuar të letur që ndrojnë pëshirë mbë objekti dhe filatë së në të tonë për 3 metrit të grue të këfohet të cilë bëshmën të tyse në të kemi të uvër për kemi më lëtovi, gurë, shishë, pire, dhe zhësën dhe sporta drejt pjesëtarëve të këfohet, këfohet disa rityre janë nënduar në të leshin e cila njësi më kemi pak më shumë se një orë më herët, protestuesit ulën këm kryç fakikis para objektit të komunës të Zveçanit në shajnë proteste për largimin e autoblindave të policisë në Kosovë që këshë mbetur të blokuar shqyshë në mëndjeqë i shatëm dhe këtë kordoni policisë të vendosër para këtyre autoblindave, kordoni këtorit, por protestuesit fakikis të kanë qarë kordonin e këtorit në mëndjeqë dhe janë larguar shumë pasë me gaz nga policia, si nga qështë nga të ka qëndruar branda objekte dhe nuk ka dalë fare jashtë për sigurinë është kujdis për këfori cilë ka marrë 3 metrin sigurus dhe po ashtë është bërë dhe kordonje dhe kemi pasur bisedime të hasur kërë pasashme me krerët e lisë sërbe Gorana Kishë dhe Igor Simic, aktualisht tom dhe qështë në njësime e mund të jemi në eskalimin e situatës kemi pasur gurë të hedhur në drejtim të këtorit, kemi parë disa prej pjesëtarëve të këtorit cilët kanë të rejqër të barë kolegët e tyre cilët i kanë betë të lënduar edhe nga kokëtimi Lotovit, nga gurët, shishët e birës cilët kanë gjuajtër në drejtim tyre, duke pasër para që që distanta në protestuës dhe kërdoni pa qenë shumë afer, të në sejme që ndërta ma afer se një meter dhe kështë pra në ndimit kanë qenë më letë të shkaktueshme nga protestuesit, kemi pasur kur të hedhur nga vendet ndryshme, pra i gjithë perimetri komunës të Zveçani ka qenë rrëtuar me protestues, dhe gjithëndet e hudhura kanë qenë pra të ardhura nga anë të ndryshme, kemi një makinë të policisë e Kosovës, e cila kështë e mbetër e blësuar, jashtë kordonit të sigurues, makinë civile, pas kështë një Shkoda, e cila fillimisht janë shpërtyer goma, dhe më pas eskalimit të situatës, është gjikur tërsisht nga protestuesit, kurse aktualisht kordoni i këforit është duke qëndruar tek objekti komunës të Zveçanit, gazetarët kemi mbetër faktikisht në një kafileri e tira me protestues dhe kordonit të këforit, aktualisht kemi duke bisedruar me zyrtarët policorë të Kosovës dhe pashtu edhe me pjeshtarët e këforit për mundësin e shkuarit në objektin e komunës të Zveçanit, me qenë që nuk është krejtë të kutë që ndonë në këtë vend, por nuk kam pranuar për një gjithë pilë dhe aktualisht në betemi të nëmulluar në temi një platforme në këtë vend dhe kemi këtë pas pere gjithëndë të hedhura nga të cilët të cilët potenciohan të lëmë vazhdojnë që ndrojnë krejt avër të të maskuar, kemi pasur drojnë të tyre të hedhën të kemë të kurit, pashtu pra në krejt të situat gjitha për tyre, pra dhe shokbom, pasur edhe gjithëndë të hudhura kanë përfunduar krejt avër me dhe lokalit ku jemi duke qëndruar, për të lënduar dhe kemi parë pjesëtar të këtorit, sigurisht që një numër i tillë e të lënduar dhe dhe të jabët më vonë nga këtorit, kërsa aktualisht mund të temi që është pak më qëtë situata, që sigurisht të të kemi përruar edhe nga këtorit, polisët e Kosovës, dy autoblinda të dhe kanë qenë jashtë kordonit të këtorit janë tërheqër në brata dhe tash në janë putër branda kordonit sigurues, kërse një e tillë, pra që fillimisht qysh nga mëngjes i ka qenë kërës komunës dhe branda kordonit sigurues e vajas të rrhesën kropa dhe nuk ka përvisë të shpullës që janë të qëndruar janë të vjetësarët e këtorit që jemi të përdime me kohën dhe politim për të rrhesën ton nga lokali ku jemi të qëndruar por nuk kemi e një konfirmim nëse mund të vizim apo jo. Faleminderit shumë drejnë, shpresojmë pra që të keni një mundësi që të lëvizni sa më shpejt pra nga kjo zonë, me qëras pra edhe ju keni qenë sigurisht atakuar nga gjithë kjo situatë, marë parasysh se u përdor edhe gazi Losjellës, shpresoj që të arini mirë në Prishtinë dhe shpresoj pra që me tila problemet të mos balafashoni edhe në të ardhme, marë parasysh se pati edhe një kërkes nga asociacioni